Banimi ju ka nënshtru dhunës e dryshme në ato checkpoint në stacione e tjera tjera. Po propaganda tendenca është që të parasitë gjendja në veri nga media, nga politika atje, burgosje të shqiptarve për motive politike e tjera. Me mira të rrahun, të ekzekutum, të zhdukur, do thot, kurse sot nuk mund t'a gjeni as një rast të vetëm të një qytetari serb që ka prietu ndonjë abuzim nga ndonjë zyrtar i policisë apo i FSK-s. Do thot, as një rast i vetëm. Dhe thjesht po mundohen prap një teori që e kishin ngrit në vitet 80-ta, ngjarje të skenume, kur serbët nga Kosova marshonin drejt Beogradit, ku merrnin bekimin e Miloševićit që do të kujdeset për fatin e tyre e tjera tjera. Do thot, një ripërsëritje e skenarit. Edhe jo kur pyetët më herët, a ka mundësi që në Tarmën të ndodhë diçka? Është e mundur. Është e mundur që nga ato enklava që janë në brendi të Kosovës më ndërmarë aktivitetet të tila, të pleqve, plakave, serb, komuniteti serb të hipur mbi karroca, traktora, automjete e tjera. Do të luajnë rolin e rëngullë të gjithë serbët. Rolin e viktimave e tjera. Por tani në këto arritjet teknologjike, ku thuaj se çdo cep i Kosovës është mbuluar me rrjete sociale, me media, me gazetar, me gjitha këto, me pamje nga sateliti, me gjitha këto organizata, jam mësi i bindur se nuk do e gjen asti argument se ndonjë qytetar serb ka ndonjë arsye të ndjehet i friksuar apo që është abuzuar me dinjitetin e tij, me jetën e tij. Përkundrazi, vetëm kanë përfituar të mira nga projekte të ndryshme, po edhe nga fqinësia e mirë nga shqiptarët që janë të kulturës e tillë, të traditës e tillë që të pambrojtërin, mos ta rrezikojnë, po përkundrazi edhe ti ndihmojnë. Zotë Gjakova, sa ka në rrezik për skenare të këtilla, pra provokime të reja, sulme, organizime, grupesh? Mënyrë të vazhdueshme Vučić vazhdon të plason të patë vërteta, i kemi përcjellë deklaratat e tij, sidomos sot për BBC-në e dha një deklarat që na jem ata të vetmit për paqë dhe që jom... Mirë po maskat kanë rau, Adriatic. Kjo nuk dhes. Rolin e viktimës tër kohën e kanë lujt, edhe që në emër asaj popullate që rizikojmë me dëbim nga Kosova, do të reagojmë në ne që tentimi i tyne është veriu i Kosovës, dzehet e Kosovës, pasuria Kosovës. Në më thonë, këtë